Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin e lajmeve të orës 15:00. Pagesat e para nga fondi rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, grante dhe kredit të buta pritet të bëhen brenda këtij muaji, ka thënë Komisionari Evropian për Zgjerim dhe Fshinësi Oliver Barheli. Nga ky fond, Kosovë supozohet se do t'i takojnë rreth 880 milion euro. Këto agenda reformash u miratuan nga Këshilli Evropian javën e kaluar, pra në thel presim që pagesat e para të bën brenda këti muaj. Kjo është plani. Kjo do të thot gjithashtu se koha që vendet të vazhdojnë reformat për të marë pagesat e mëtejshme, po mbaron. Ndërsa Shqipëria ka hapur sot kapitullin e parë të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, duke e vlerësuar si moment historik për Shqipërinë, kryeministri Edi Rama tha se çdo arritje që Shqipëria shënon në procesin e BE-s duhet të shihet si hap për të gjithë rajonin. Hapjen e kapitullit të parë të negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama e vlerësoi si moment historik. Në konferencën e përbashkët me ministrin hungarez të punëve të jashtme dhe tregtisë Peter Szijjártó në Luksemburg, Rama tha se çdo sukses që shënon Shqipëria në procesin e BE-s duhet të shihet si hap për të gjithë rajonin. Hapja kapitujve përbën arritje të madhe dhe shënon kurthëmel historik në rrugtimin e përbashkët. Çdo sukses që Shqipëria arrin në procesin e BE-s duhet të shihet si hap për të gjithë rajonin, por Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme. Sipas metodologjisë së re në procesin e zgjerimit, fillimisht është hapur grupi i parë ku janë kapitujt që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit. Progresi në këtë fushë do të diktojë edhe përparim në tërë procesin negociator. Ndërkohë, kryediplomati hungarez Peter Szijjártó tha se procesi i zgjerimit të BE-s duhet të përshpejtohet. Na duhet energjia e re dhe kjo do të vinë nga hapësirat e Ballkanit Perëndimor. Është në interes të BE-s që zgjerimi të përshpitohet. Na duhet të marrim hapa urgjent për të ruajtur besueshmërinë e politikës së zgjerimit. Duhet të përshpejtojmë procedurën e zgjerimit tani. Edhe komisioneri për zgjerimin e BE-s Oliver Varhelyi nënvizoi rëndësinë e zgjerimit të BE-s. Dua të falenderoj presidencën e Hungarisë që vendosi zgjerimin si përparësi politike dhe bëri përpjekje të jashtëzakonshme për ta nxitur mëtej. Na duhet zgjerimi që BE-ja të bëhet më e fortë. Shqipëria ka pritur ndër vitet që të hapë negociatat për antarësim. Tani pas hapjes së kapitujve të parë, pritet që procesi të jetë më i shpejtë. Presidentja Vjosa Osmani ka uruar Shqipërinë për hapjen e kapitullit të parë të negociatave për antarësim në BE. Osmani ka thënë se Shqipëria, Kosova dhe vendet e tjera demokratike në rajon duhet vazhdojnë avancimin në rrugën drejt BE-s. Urimi i Shqipërisë për arritjen e një momenti historik të madh në rrugtimin e saj drejt antarësimit në BE. Hapja e kapitujve të antarësimit në BE e sjell Shqipërinë një hap më pranë një të ardhmeje më të ndritshme dhe më të begat për gjithë qytetarët e saj, shkroi presidentja Osmani. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se në takimet gjatë samitit procesit Berlinit ka kërkuar që sa më parë të hiqen masat ndoshkuese për Kosovën dhe që Kosovës të jepet statusi vendit kandidat për BE. Ai po ashtu është shprehur optimist që do të fillojë një dinamikë e re në dialogun me Serbin pas konstituimit të strukturave të reja të Bashkimit Evropian. Kurti ka folur edhe për heqjen e vizave për Bosnjë-Hercegovinë. Ne po presim Komisionin e ri Evropian që të fillojë me dinamikë të re. Dhe për këtë arsye jemi optimist. Edhe më tej, insistojmë që të dorëzohet kryekrimineli Milan Radojčić, që na e vrau rështerën e policisë heroin e Kosovës Afrim Bunjaku. Ne kërkojmë që ajo letra e ish kryeministres Brnabit, që tash është kryetari kuvendi atje, të tërhiqet, me qenë se me atë letër drejtuar 27-shës evropiane, ajo është tërhequr nga marrëveshja, duke dhënë që nuk respekton integritetin territorial të Kosovës, dhe njëkohësisht ajo për çfarë jemi marrur vesh, pra marrëveshja bazike e 27 shkurtit të vitit 2023 dhe aneksi zbatimit i 18 marsit të vitit 2023 nga Brukseli përkatësisht Ohri të nënshkruhen, sepse nënshkrimi është garanci ligjore dhe është në të njëjtën kohë dëshmi e palëkundur e vullnetit të mirë dhe e mirëbesimit ndërmjet palëve. Në takimet që kemi pasur, kemi kërkuar që Republikës së Kosovës të hiqen masat ndëshkuese të padrejta, të jepet statusi vendit kandidat dhe sa më parë të na dërgohet pyetësori
me ato mira pyetje të cilën me shumë përgjegjësi, durim, me disiplinë do ta përmbushim duke u përgjigjur të gjitha atyre pyetjeve, për shkak se as nuk kemi dhe as nuk duam të kemi alternativë ndaj Bashkimit Evropian. Në kushtet kur ne kemi ratifikuar të parët në Parlamentin e Kosovës marrëveshjen për lëvizjen e lirë me karta identiteti dhe kur kjo gjë nuk është bërë në Parlamentin e Bosnjës dhe Hercegovinës, unë sot kam ofruar që nga 1 janari vitit arshëm qytetarët e Bosnjës dhe Hercegovinës të mund të vinë në Republikën e Kosovës me karta identiteti, ndonëse ata nuk do të mund ta bëjnë të njëjtën gjë për shkak të Republikës Serbe atje, e cila është shëndruar në një Bielorusi të vogël në Ballkanin ton perëndimor. Nëse ndërkohë nuk bëhet ratifikimi në Parlamentin e Bosnjës dhe Hercegovinës, qytetarët e Bosnjës dhe Hercegovinës me karta identiteti do të kujdesemi që me vendim në Republikën e Kosovës të mund të vinë shlirshëm tek ne. Ndërkaq deputeti i PDK-s Enver Hoxhaj ka kritikuar kryeministrin Kurti për vendimin e njëanshëm për liberalizimin e vizave për shtetarët e Bosnjë-Hercegovinës. Sipas ty, ky është një vendim i gabuar politikisht dhe i padrejtë ndaj qytetarëve të Kosovës. Ja në procesin e Berlinit, kryeministri Kurti dha një premtim që liberalizimi vizat për qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës hyn në fuqi nga 1 janari, ndonë se shteti përkatës nuk e ka respektuar një marrëveshje të tillë. Si e sheni këtë premtim të Kurtit? Kam qenë uraj cili ka vendos regjimin e vizave për Bosnjën pas një përpjekje për disa vjet që ta bindim Sarajevën, që Sarajeva ta largon regjimin e vizave për Kosovën dhe për qytetarët e saj. Dhe me që nuk ka ndonjë gjë e tillë, ne atë kohë kemi marrë një vendim në qeveritë të Republikës Kosovës që të ketë regjim të vizës për Bosnjën, dhe unë është të gabuar politikisht dhe pa një përfitim konkret, me që është Republika Srpska ajo cila po i blokon qytetarët e Kosovës, dhe nëse Bosnjakët dhe Kroatët nuk janë në gjendje që ta shtyjnë një agjend të tillë në Sarajevë, Kosova nuk duhet ta bën një gjë të tillë, me që nuk duhet qytetarët e Kosovës të presin për ambasadave të Bosnjës dhe Bosnjakët mos ta bën një gjë të njëjtë. Qarë, ndër të tjera, po ashtu kur të vendosi tri kushte për të vazhduar procesi dialogut në Bruxelles. Dijen tri kushte që Radoj Qiqi të ekstraduat në Kosovë, letra i shkrujë ministrës Sërbis të tërhiqet, e kështu më radhë. Si sheni këto kushtzime, po themi të kryeministrit për të vazhduar dialogun në nivele të larë, pavarësisht kërkesave të faktorit ndërkombëtar? Së pari, unë nuk shoh ndonjë kontekst ndërkombëtar që dialogët kanë ndonjë rezultat për shkak të asaj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë fushat dhe Bashkimi Evropian ende nuk ka institucionet të cilat kanë mandat të plot që ta kryjnë punën e tyre. Së dyti, nuk shoh ndonjë vullnet nga ana e kryeministrit Kurti që të arrijë diçka kur ne jemi në një kontekst po ashtu të zgjedhjeve. Do të ishte absurde që dikush të mendon që gjatë vjeshtes dhe parandon të shkurtit do të ketë ndonjë pikë these. Këto janë më shumë deklarata për të blerë kohë, ndërsa dami i cili është bërë Kosovës me dialogun Kosovë-Serbi, ka qenë marrëveshja e Brukselit, largimi i njohjes së ndërsjellët, largimi i marrëveshjes obligative ligjore, dështimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, që është mosbatim i marrëveshjes së Brukselit, me që nga pika parë dhe në pikën e 5, Kosova do duhej ta zhëron sovranitetin e saj të jashtëm, dhe sovraniteti i saj jashtëm do të ishte ndërsimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare. Prandaj unë nuk shoh ndonjë situatë që do të ketë ndonjë moment të ri në dialog. Ministri i Punëve të Mbrendshme Gjelal Sveshla është deklaruar rreth njoftimit të policisë për dyshimet që gjendarmëria serbe kanë qëndruar në stacionin policor kufitar në Merdar. Sveshla tha se kjo nuk është hera e parë që Serbia po e shkel marrëveshjen për menaxhimin e përbashkët të bikave kufitare, ndërsa për këtë rast e quajti provokim ndaj Kosovës. Hera e parë që ata bëjnë shkelje të kësaj marrëveshjes, por shpresojmë të jetë e fundit. Ne pa tjetër se jemi të gatshëm u ballafaquar me çdo shkelje të tyre dhe në të njëjtën kohë edhe t'i prezentojmë ato tek partnerët tonë si një dëshmi shtesë se Serbia nuk është e gatshme për të bashkëpunu, pavarësisht marrëveshjet të cilat ajo i ka nënshkru. Është e qartë se Kosova është e rezikuar nga aspiratat hegemoniste të Serbisë, i gjithë aparati tyre shtetëror punon,
për të përmbush qëllimet e tyre, të cilat jo vetëm se janë papranueshme për ne, por janë edhe kriminale në realitetin tonë. Tashtë në të njëjtën kohë, institucionet e Kosovës po forcojnë çdo ditë që këto qëllime të Serbisë të zbrapsen në çdo moment, tash edhe në të ardhmen. Unë jam i bindur se këto provokime do të dështojnë, pa tjetër vështirësojnë jetën e qytetarëve tonë, posaçërisht komunitetit sërb, por ne jemi të aftë që të ballafaqohemi me çfarë do sfide nga brenda apo nga jashtë. Bisedat e publikuara në mediat koordinatorës komiteteve në vetëvendosje, Dejona Mihalit dhe ish-krye shefit të Kekut, Nagib Krasniqit, kanë shkaktuar val reagimesh. Shefi grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, thase këto bisedat tregojnë se njerëz të mafisë energjetike janë përfshirë në veprimtarinë e Kekut. Deputeti AK-s, Paul Leka, ndërkash thase prapa këtyre bisedave qëndron kryeministri Albin Kurti, duke ftuar prokurorin për hetimin e tyre. Fundi këto komunikimet e koordinatorës së lëvizjes vetë vendosje me ish-kryeshefin e Kekut? Ajo është një person jashtë institucionet të Kosovës, një person i cili tashmë duke qarë që i drejton ndërmore të publike në vendin ton. Ne i kemi po komunikime dhe saj me drejtorin e Kekut, mirë për jam i bindur që e njëta do të ketë edhe me drejtus tjerë të institucionet, si që është le themi drejtus të Post Telekomit Kosovës, i Berlepencit, dhe të ndërmoreve tjera. Pra, kemi një person, apo më në të njënë disa persona që tashmë një edim, që është zonja në fjallë, e cila në mënyrë ilegale, i drejton dhe jep instruksionet drejtuzve të korporatës energetike më të modhën vend. Dhe ne, realisht, nuk e dim se qëfar ekipe tjetër që ndronë mas këti kriminalitetit të madhë në levizjen vetë vendosin. Qëka të reguan konkretisht të biseta? Këto biseda dërgojnë që këtu kemi njerëz të involvuar që janë pjesë një mafie energjetike të cilat janë të involvuar qoftë në prodhimin e energjisë elektrike në Kosovë, qoftë me furnizimin nga jashtë energjisë elektrike në Kosovë, qoftë me ndërprerjen dhe me reduktimet e energjisë elektrike në Kosovë. Tash imagjinoni, një person i cili jep urdhër që mos të ketë reduktime, në dorën e tij çen ka edhe kur duhet me pas reduktime. Dejona Mihalin nuk i ka fare, ajo është dërgjuar me prej kryeministrit të Kosovës, Zotit Kurti, dhe aja ka dhonë atë fuqi, sepse dënë me mbulue krejt ata që është tendera që quhet, dhe në përmjet Dejonës e ka gjetë rastin që vetë keshëm më mshef, ndërsa në pa me dalë Dejona. Gjitha këto mesaje janë më tardë keqë, që ndodhë diçka t'il, sepse po t'kishte ndo një pozit ekzekutive, apo t'ishte deputete, e arsytojmë, por një që është koordinatore e komitetet në vetë vendosje, është e pa kuptim e jasht ligjme dhe prokuria duhet mire ca ma parë me ta. Këta të reguan që nuk kanë disht mirë për këtë vend, për pos tenderomanis dhe asaj korupcione që këta kanë ardhë me do thot me akuza që i kemi bërë po thuaj se ne për para dhe mendoj që kanë gabuar sepse po del që për 20 vite është ndërtuar këj vend dhe nuk kanë pas as një arsyt në akuzojnë, por që këta janë ardhë me mashtrime dhe mashtrime po shkojnë. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Arment Muja tha se bisedat e koordinatorës së komiteteve të vetëvendosjes Dejona Mihalit me ish-kryeshefin e Kekut Nagib Krasniqi nuk i ka lexuar, por se sipas tij shpifjet kanë nisur në të gjitha anët. Si komentoni? Por pes, do ke ku lexu. Si keni? Am besën si jo. Jo se e ka një shpifje në të në antë. Po, a? Më dojë që në shpifje dhe tila biseda? Si di. Nuk e di se si kom lexu. Nuk e këmë në dzu për në të shkoni më njerë. Shkoni së ndjesë. Ale në diritë qëmë. Ministria e punëve të jashtme ka njoftuar se është liruar Sadik Duraku, i cili ishte arrestuar nga autoritetet serbe më 17 prill të këtij viti në vend kalimin kufitar Kroaci-Serbi. Ministria ka njoftuar se ai ishte arrestuar nën akuzat për krime lufte gjatë luftës së fundit në Kosovë. Ndërka shtetasit e tjerë të Kosovës, Nezir Mehmetaj, Hasan Dakaj dhe Tefik Mustafa vazhdojnë të mbeten në paraburgim në Serbi nën akuza për krime lufte. Një arrestim tjetër nën të njëjtat pretendimet Serbisë ndodhi në fundjavën e kaluar. Ministria
Ministria e Punëve të Jashtme po ashtu konfirmoi se ndaluari i fundit i Serbisë me inicialet M.I është shtetas i Kosovës. Dhomat e specializuarat Kosovës në Hag kanë marrë vendim për vazhdimin e masës së paraburgimit edhe për nga 2 muaj të tjerë për ish presidentin Hashim Thaçi dhe ish kryeparlamentarin Kadri Veseli, cilët akuzohen për krime lufte së bashku me Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin. Vendimet e ndara për dy të akuzuarit janë marrë më 14 tetor 2024 nga kryetari trupit gjykues Charles Smith i III. Në të dy vendimet thuhet se nuk ka mjaftueshëm informacione që tregojnë se në rast që të akuzuarit lirohen nga paraburgimi, ata mund të aratisën nga drejtësia. Mirë po thuhet se ka rrezik që të pengojnë administrimin e drejtësisë dhe të kryejnë krime ndaj atyre që perceptohen kundërshtar të ushtrisë shërimtare të Kosovës, si dhe ndaj dëshmitarve. Inteligjenca artificiale është një mjet i fuqishëm në luftimin e terrorizmit dhe krijimin e një bote më të sigurt, por nuk duhet injorohet fakti që ky mjet përdoret edhe nga organizata terroriste për qëllimet dashakeqe. Kështu tha në debatin organizuar nga qendra amerikane për luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit me temën roli inteligjencës artificiale në luftën kundër terrorizmit dhe sigurinë kombëtare. Inteligjenca artificiale po shihet si një mundësi e mirë që ofron teknologjia për zbulimin dhe luftimin e terrorizmit, por në të njëjtën kohë paraqet edhe rrezik për shkak të përdorimit të saj nga organizata terroriste. Zëvendës presidenti në qendrën amerikane për luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit theksoi se duhet parë se si inteligjenca artificiale mund të përdoret për të mbajtur vendin e sigurt. Inteligjenca artificiale më të vërtet mund të ketë ndikim pozitiv në zbulimin dhe prapsimin e terrorizmit dhe gjithashtu është edhe prishme se edhe terroristët të përdorin po ashtu për radikalizmin dhe shënjestrimin e njerëzve të caktuar. Prandaj detyra jonë dhe diskutimi i sotshëm është që të kemi një debat të frytshëm, një bashkëbisedim të frytshëm në atë se si mund të përdorim si mjet të ri që më së miri ta mbajnë Kosovën dhe gjithë regionin dhe synimi ynë ta kemi krejt botën një vend të sigurt për ne. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sfesla theksoi se Kosova viteve të fundit është përballur me numër të madh të rasteve terroriste dhe se për të luftuar këtë keqje që i ka nosur vendit kanë zhvilluar strategji të veçantë. Terrorizmi ka filluar të evoluojë, fatkeqësisht edhe Kosova është përballur sidomos në vitet e fundit. Ministria jon ka zhvilluar dy strategji, atë kundër terrorizmit dhe strategjin kibernetike. Këto strategji theksojnë jo vetëm kapacitetet njerëzore, por edhe përmirësimin e kapaciteteve tona. Ne sigurisht i kemi të gjitha ata policë që po paisen me njohuri të reja dhe jemi në proces të operacionalizimit për sulmet kibernetike. Ne tashmë kemi pranuar se inteligjenca artificiale është mjet i fuqishëm në luftimin e terrorizmit në shumë fusha, na mundëson qasjen e të dhënave dhe mund të bëjë gjurmimet e terroristëve. Ne mendojmë që inteligjenca artificiale mund të ndihmojë edhe në transaksionet e dyshimta. Drejtori i Departamentit për Siguri Publike në OSBE tha se Kosova është në rrugën e dur sa i përket përpjekjeve për luftimin e terrorizmit. Kosova po bëhet një vend historik më të vërtet, sepse por një kohë shumë të shkurtër po merrni shumë gjëra përsipër. Duhet të keni një përcaktim të fort për ta bërë këtë. Mos e përdorni inteligjencën artificiale për gjithçka, por vetëm për të mirë. Duhet të kuptojmë shumë shpejt për kundërshtarët tan, ta kapim hapin. Inteligjenca artificiale është e pandalshme, por këto ngjarje janë historike. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në edicionet e radhës.